Fermerët e vau të dejës janë ngritur në protest për shkak të çmimeve të larta të naftës. Ata kanë dalë në protest në aksin rrugor Shkodër Kryebushat, me arsyen se çmimet e larta të naftës janë të papërballueshme dhe qeveria nuk po i kompenson ata. Me pankarta në duar, ata kanë dhënë edhe disa mesazhe ndaj qeverisë: nafta bara së vota, naftë për patronazhistët po dhe për fermerët jo.